A mujte me fol hiç, edhe pse në rrethana të jashtëzakonshme, a mujte me fol hiç për politikën? A janë tu e përcjell politikën në po, Kosovë? Po, ata janë tu e përcjell politikën, po ta them drejtën, unë jam farë tipi rebel dhe kom ditë që ata pak kanë me ma manu menen ma ekstra, Po. Edhe ndoshta edhe për qëta edhe më kanë lshu në vizitë. Okej. Po besoj që ma shumë kanë lshu në vizitë, mos po i dëmtoj. Po, mos po thu diçka po. që ju hin punë atyne. Po, kështu që unë me pas kon për mu, unë s'kisha një. Me ata jam konë shumë i kujdesshëm, bile menoj që jam konë fort i disiplinun. Okej. Dhe s'kom dasht me i parapri diçka të saj. Mirëpo ja që edhe pse unë e majta i ritëm ma t'ulët, ata kanë vetë ma. Po, politikën kanë përcjellë, A mujtën me thonë diçka? A mujtën me thonë diçka? Ata nuk, ata do thot, po, ata që kam ka thonë, ka thonë që unë nuk jam përzi, as s'kam po mendon me përzi, nuk jam përzi, asnjëherë. Normal që intereson partia vetë me fitu, intereson partinë e PDK-së me pas sa ma mirë, të ka qef dhe ajo shpreh botënisht, e ka shpreh edhe atëherë. Po. Por nuk ka pas ndikime që ai prej atje me dhonë ato, sepse E kanë ata përgjegjësinë dorë dhe majnë përgjegjësinë qoftë për meritat, qoftë për gabimet, e majnë ata të cilët e kanë dorë tash partinë. Meqë e Mirëpo ai tha që unë s'kom pas emën përveç për dikon. Meqë e përmene Partinë Demokratike, oponentët ose rivali kryesor Lëvizja Vetëvendosje ju ka referu që Partia Demokratike i ka rrjedhimisht tre apo katër kryetarë. A qëndron kjo? Vëllai, këtu jashta? Unë po duket tash jashtë nuk kanë bo nja 5-6 kryetarë. E ka lanë me nënkuptu, unë s'e kum Ti mendon që me nënkuptu që pej atje? Po, në ku... Jo. Ata ka pas me dëmtu, ata, e ka pas me dëmtu ata dhe ku që Pse çka ju hin punë me dëmtu? E dëmton sepse ata pastaj këto biseda i dëgjojnë, Haga, i përcjellin komplet. Ata përcjellin, ej, ata përcjellin edhe edhe çështje shumë të vogla, nuk e dini sa sende të vogla përcjellin këtu dhe ja qesin atje si si dëshmi ose marrin masa ekstra restriktive. Kështu që unë mendoj e ka bo veç mi bo vizitat edhe ma të kufizume. Nëse ata bojnë atë punë dhe mi përgju edhe ma fort. Edhe me vështirësu procesin. Po, edhe me vështirësu procesin. Edhe ata janë të vetëdijshëm që nuk muj folin pa u ditë, kështu që ata nuk hinë në hiç. Po ti vërtet a beson? Unë e besoj, unë e besoj që nëse i thu mendim, ai e thotë, s'ja një një që thotë mendimin, pa ai nuk don m'u përzi me thonë, por ma shumë e kanë keqpërdorë këta. Okay. Ku e në shku më tha kështu e përësi, e moj, qysh jo, kitë praktik e moj man kohën ku ka qenë Ramushi. Ku shkojke në vizitë, thojke tha kështu, tha ashtu. Normal, çështja ti, a ka thonë, a s'ka thonë, thë, e dina e mas mirë ai. Por unë nuk mendoj që edhe nëse thot Hashimi, ose të thot Kadria, ose nëse ka thonë atë Ramushi, unë nuk mendoj që be secili vizitor i ka thonë. Kështu që secili vizitor që po shkon atje, po, po mundohet me marrë me mesazh, unë mendoj që ma fort janë ka bojnë për reklamë, kishë sa, ka më në afërsin, sa, ka thonë ai diçka, se sa ndodhe vërtet. Po, ata janë në zonën me lanë të veta, shiqërë, janë në zonën me lanë të veta. Bile unë mendoj, ai që i pyet diçka, e bën një ngarkesë të panevojshme. Ata janë qatë në zonën me lanë të veta, so, një farë mënyrë, o gjynah me i pyet, qysh m'u sjell unë në liri, ai, ai mrena burgit me kallzu ty. Okej. Pastaj mos harrojnë 5 vjet. Sepse ne, shiqo, ne na duket shkurt, janë 5 vjet. Edhe me dash me thonë diçka, 5 vjet çka. Po dhe nëse thot diçka, nëse ai thot diçka, qysh e thot? Bazë informatave që jep ti. E ky që po jep informata, unë mendoj, a tu ja tregu të vërtetën atje? Një të vërtetë të vetën. Një vërtetë të vetën e tregon. Kështu që edhe ai nuk është qaq naiv, më shumë mi të vërtetat e secilit edhe me dhonë ai një mendim për atje ku. E të vërtetën do mi prek vetë, të vërtetën do mi pa vetë.